Një hetimi drejtoris rajonale të shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat në bashkëpunim dhe në ndrejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës ka çuar në pranga 17 zyrtarë të policisë dhe të pushtetit vendor. Operacioni Blitz u kryhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ndërkohë, një tjetër është shpallur në kërkim dhe një është pesulluar nga detyra. Të gjithë dyshohet se lejuan ndërtimet pa leje në zonën e Durrësit, Manzës dhe Shijakut. Drejtoria rajonale e shërbimet për çështjet e brendshme dhe ankesat në Durrës në bashkëpunim dhe në ndrejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës finalizoi me sukses operacionin e koduar abuzuesit në funksion të procedimit penal të nisur në vitin 2019 për veprën penale të shpërdorimit të detyrës për një sër zyrtarësh polic, inspektor vendor, përfaqësues të pushtetit lokal e ndërtues. Operacioni u finalizua pas një hetimi disa mujor, duke aplikuar metoda speciale, u dokumentuan me prova ligjore veprimtaria e kundralishme e subjektit të këtij procedimi, të cilët duke keqpërdoruar atributet që u jepte detyra dhe funksioni në bashkëpunim me njëri tjetrin, por dhe me shtetas të tjerë, kanë konsumuar vepra penale të shpërdorimit të detyrës dhe ndërtimit të palishëm në bashkëpunim. Subjektet e këtij procedimi penal kryenin funksione publike në policinë e shtetit, në punës të njësisë administrative IKMT-s në Durrës, në Shijak dhe Manës. Shpërdorimi detyrës dhe veprimtaria e kundralishme e këtyre subjekteve dyshohet se është rrjedhë gjatë vitit 2019 në vende dhe kohë të ndryshme. Veprimet dhe mosveprimet e tyre konsiderohen një favorizim të ndërtimeve pa leje, falsifikimeve të dokumentave, fshehje dhe manipulim të ngjarjeve, pengimi i zbulimit të vërtetës dhe fakteve kriminale, mos raportime të ngjarjeve kriminale, mos evidentimi të kallëzimeve të shtetasve sipas detyrave ligjore. Këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe duke abuzuar me kompetencat e ushtrimit të detyrës, dyshohet se kishin krijuar një mekanizëm korruptiv me qëllim përfitimin me vlera monetare, i cili ka mundësuar dhe sjell si pasojë ndërtime të shumta të kundraligjshme si objekte banimi, magazina, objekte biznesi e të tjera, duke shmangur kështu zbatimin e legjislacionit në fushën urbanistike dhe sigurimin teknik të tyre.